O, TikToku! O, qa po bën? Përshëndetje, TikToku! Ritakohemi sërish me një bukuri. Sot kemi X-Max 300, ta motorizojmë Malosi dhe Polini bashkarisht. Të bëjmë një kombinim që motorin ta bëjmë raket. Pra, kemi qepat e Malosit, që shikoni, këmbanën e Malosit, që është me një mbështetje përforcuese këtu, në këtë pjesë, kemi dhe variatorin high speed të Polinit me 12 rula, siç mund të shikoni. Me 12 rula që, o zoti modh, nuk dihet se sa i fuqishëm do bëhet, gjithashtu do montojmë edhe rrypin. Pra, kemi këtë X-Maxin këtu, një motor, një djali tejet simpatik që dëshiron që motorin e tij ta ketë në gjendje të përsosur. Pra, kujdesu për veten, kujdesu për motorin tënd, vetëm tek Olti Moto. Na i besoni specialistëve këtë pjesë që motorin tuaj ta bëni sa më shpejt dhe ta keni shumë të sigurt. Faleminderit.